Masi lam Petrën, për Petresh, të Gjurtë e Shkull. Jena të shkull të Gjurtë, sepse kanë emrin Gjurtë e Shkull, nuk e di, këtë ngullëm kanën. Do të me pyet, pse janë Gjurtë e Shkullëm këto, kur thonë janë, kur këtë Gjurtë janë të ngullëm. Qëto kanë ndër të shkullëm, i kanë shkull dhe i kanë i ka shpia vetë. Në Gjemilit nuk o të shkojnë shne, ja? Po, shpia Gjemilit. Këta shkojnë kënej. Gjemili i ka shkull këtë gurtë e i ka me Gjurtë e Shkull, ja? Aureli dikur e bajte me vrap. Ja, që shkon si... Ene me kal. Që shta shkon si me i pas në i gjan. Pak. Ja, në Gjurtë të Shkull. E nuk e kam pas bo shumë. Edhe pse i volë. Ta pas mojë në në shpinë, me kem bëke mu. Jo, kam hec vetë. Kërkush nuk ka marrë shpinë. Ja, dhe qajnë sa ta gjë përballë. A gjë ma nej. Ara e Kadrisi e kam lu ferra e bari. E këne një hidrocentral që e kanë bo prap, i kanë lytë fen në çdo vend hidrocentral, i kanë marrë krejt ujnat i kanë fut në tuba. Ja, disa makina në i kalojnë. Janë të nalta. Nesë në e majti. Më gjithë se thanë që rruga ishte konë ma e mirë. Po mirë. Me e bo pak se s'kishna konë koka Gjurtë e Shkull. Mi ngull pak. E Gjurtë e Shkull. Hajde, Aurel, hajde. Hajde shkull në gjurë. Yeah. Kur isha i vogël, kaloja, zonë i vogël marrja gurë të vegjël. I kapja këto. Dhe e kishim shumë fiksim me i lëshu, kështu shumë. Po ky ishte i vogël. Pa edhe shtash që rri. Rri, po e marr pak më të madh. Hajtë shikojmë he. Shumë më të madh, ma duhet. Pak Ah. fare. Hajtë sa ta man. Këto e man, e man, duhet. E fort. Edhe e këshim kështu. Opa. Më herët, ata i gurët ju nalin nëpër shkurre, s'ka pas shkurre në herë, tash është bo mal. Më herët shkon dhe drejt të në kepa atje në ujë. Tash s'ka as ujë, s'ka as hapësirë, sa është bo veç shkurre, shkurret janë bo mal, mirë pafshim. Kjo ishte. Hajde, hajde. Pa tje poshtë, pa tje poshtë, që ka pas? Ura. Ura e vjetër. Ura e lashtë legjendare. Ajo ura është bo një 300 herë vjetër tash. Se vite ujë i madh, kur vite rrebesh e merrte ai lumi. Po, para sa vitesh është ndërtuar ura? A, se di unë tash se mund duhet të jetë rindërtu prapë, so, masi kam ikur unë është rindërtu edhe një herë. Rekonstruktu prap. Do të thonë është vu ura e dronit. Është riparu. Bravo. Po, ke nostalgji për këtë vendin apo jo? Më pas kisha. Ama të pas gjysha gur, me të hedh gur, si. Apo po si janë, po të thonë si shpellar, edhe unë të po si shpellar. Shpellar. Vetëm shpellët s'ishte këtu, po hajde mo. Nëse ishte ajo shpella që u mbuloje nga shiu, që u futje kur binte shi. Hajde, ja. Gjeta një çakmak, ta plasim një herë, çohemi me plas. Hajde përplasi një herë. Lesh. Jas. Jena ta ka. Çakmaku i fortë, na jena. Ne jemi bo qull. Jo këtu, Ja. këto, të qyshim rasa, me si i bëshim atë holla, të rasa, edhe me këto ka qenë e mlu me shpia, shpia të mloshin me rasa. Kush kishte lekë e mundësi, mlojt edhe pajatën me rasa.